Unë flasë me ty nga thelsia I qiellit. Ti më dëgjon në thelsin e qenës tënde. Njëra thelsi thërret tjetrën. Ti bekosh sepse më dëgjon. Mos e merr kur si të mirëqen këtë privilegj. Reagimi më I mirë është në zemrët e mbushur me falenderim. Dua të të ndikmoj të arrish të kesh një qëndrim falenderues. Kjo është njësoj si kur të ndërtosh shtëpinë tënde mbi themel guri, kushtuitë e jetës nuk mund të lëkundin. Nëse I mëson këto mësime, kaloj tek të tjerët. Unë do të hap rrugën hap pas hapi.